Nëse e ke fjalën për tentimin e Po, prindi 1, prindi 2. Prindi 1 dhe prindi 2, të cilat në mënyrë të fshehtë, në mënyrë tinzare, Ministria e Arsimit është munduar që të filloj të implementoj projekte të tilla që gradualisht pastaj të vemi projektin e dytë, të tretë dhe në mënyrë që ta bëjnë një diçka se është shumë normale, sepse kjo shkon në mënyrë graduale. Po. Në emër të drejtave të njeriut bëhet kjo, fillon kërkesa tjetër, fillon kërkesa tjetër. Unë mendoj që këto duhet t'i definojmë qartë, në të kaluarën ne kemi fol, përderisa ne nuk jemi kundër të drejtave të njeriut, por nëse është fjala për drejtat e njeriut të komunitetit LGBTI, pse ata kërkojnë, nëse kërkojnë drejta të barabarta, pse ata kërkojnë të kenë ditë të veçantë, javë të veçanta, muaj i veçantë, do të thonë e kemi ato java krenaris, muaj krenaris, pse ata dëshirojnë të drejta më të veçanta se ne të tjerët? Do të thonë qëllimi nuk është për drejta, por qëllimi është imponimi i një dukurie negative e cila do ta shkatërron familjen në të ardhmen. Dhe këto agjenda ne duhet t'ju themi stop në fillim, në mes dhe në fund, dhe asnjëherë mos t'i lejojmë që sidomos të prekin fëmijët tonë në shkollat tona. Fatbardhësisht u zbulu ky rasti tinzar i Ministrisë të Arsimit, nuk kaloi ajo, të jemi më të vëmendshëm në rastet e tjera në mënyrë që mos të lejojmë asnjë tentativë të tillë që të depërtojë në kurrikulat shkollore të fëmijëve tanë.